në ndryshimin e gjërave. Megjithatë, Real kemi parë të paktën në futbollin shqiptar që një skuadër të ketë vazhdimsi të mbrojë titullin kampion, nëse vetëm Skënderbeu mund ta ketë bërë që ka qenë një dominim total. Kjo ishte ajo që kishim në mendje, domethënë politika sportive të paktën vitin e kaluar që të krijonim një cikël. Dhe të krijosh cikle duhet patjetër që të ruhet boshti, të ruhet pjesa kryesore e skuadrës, mos shket shumë lëvizje që të krijohet vazhdimësia. Në përgjithësi skuadrat tona kryejnë ndryshime të shpeshta, sidomos çdo 6 muaj që jashtë dritare e transferimeve kemi largime, afrime lojtarësh, po asnjëherë këto afrime dhe largime në masë nuk mund ta krijojnë këtë lloj vazhdimshmërie. Domethënë duhet një bosht i fortë, një klub që të mbështet për këtë politikë që vendoset dhe besoj që rezultatet me durim edhe me punë vijnë pastaj. Finalja në 26 maj, Egnatia Partizani, e kishit parashikuar që këto dy klube? Është finali i denj për atë çfarë kanë dhënë. Sinqerisht mendoja që Vllaznia mund të kalonte Egnatia për disa arsye që mendoja unë, por ato që pash nuk domethënë më kthye mendimin që kisha unë. Besoj që janë dy skuadra që meritojnë vërtet të jenë në këtë finale. Unë e shikoj 60-40 për Partizanin. Bëhet një tifoz shumë i flaktë për Partizanin, dhe që besoj se thjesht e shikoj nga ana profesionale, nuk ka lidhje me tifoznikun fare. E shoh nga ana profesionale 60% më shumë Partizanin favorit. Presim një ndeshje me gola, me emocione apo që do të vendoset sërish nga episode? Nuk besoj që do të ndeshim me gola sepse ndeshjet finale janë vetë specifika e tillë, mund të ketë një stepe të dyja skuadrave, jo vetëm të njërës. Ka avantazhe dhe disavantazhe, si njëra si dhe tjetra, mendoj që Partizani duhet ketë avantazhe edhe fushën, edhe publiku që ta ketë të shumë të numër, pra ndaj janë këto përqindit që japin pak më shumë mundësi Partizani, por ajo që më bindë më shumë për t'i dhenë një ato përqindin lartë të mundësis, është përbërja vete e sulmit dhe partit sulmit që e përsëris. Ka lojtarë që në çdo moment mund të ndikojnë për të shënuar golin. Tek Egnatia nuk e kemi këtë gjërsi. Më tonë mundësish që kanë ata si repart. Pa diskutim. Flasim pak edhe për finalen e play-outit, ku Laçi siguroi qëndrimin përballë Flamurtarit. Në fakt, Flamurtari në organikën e skuadrës ka emra shumë të njohur që kanë luajtur edhe në superiore. Ishte një ndeshje në fakt që u vendosë vetëm në shtesë. Ishte një ndeshje shumë interesante, unë e kam ndjekur ndeshjen dhe ka qenë surprizuese për mua ritmi i lartë i skuadrave, duke ditur që Flamurtari kishte kruar 5 ndeshje mos gaboj në shumë pak ditë, se ka luajtur në kampionat edhe në fazat e ndryshme të play-offit. Më pëlqeu ritmi i skuadrave, kuptohet Laçi ka disi më shumë avantazh te ky lloj ritmi se kishte mundësi pushimi më shumë se Flamurtari, por ishte një ndeshje shumë interesante që për shkak të gabimeve u vendos e tillë, sepse Flamurtari kishte edhe mundësitë e veta, por shfrytëzoi Laçi të mundësinë e famshme me gabimin e mbrojtësit për të gjetur 11 metrashin që shënuan në shtesën e dytë dhe pastaj kundërsuam një vrastar që ishte i golit tretë, ishte do të thojë manuali i rinisjes për tranzicionin pozitiv për ato të njerës që shikojnë futbolin edhe për ta studiuar nga ana taktike. Në fund festa ishte e Laçit, është ai ekipi që do të qëndrojë. Patjetër, ai që fiton, fitusi nuk gjykohet, ai që fiton meriton. Unë falenderoj shumë.